Shkrimtari Jakov Zoza shkujtuar në 100 vjetorin e lindjes në një takim me ish student të ti, kritik letrar e të afërm. I njohur kryesisht për lumin e vdekur, i biri Agron Zoza, bashkim Koçuku e Primoshllaku, e portretizuan sa si njëri të thjesht, po aq edhe të tërhequr, si një pedagog të mirë që mungon të shumë dhe si një shkrimtar të lirë, që nuk shfaqe i shpesh në lidhjen e shkrimtarve. Jakovi nuk ka qenë, të thë, prindi edukator klasik. Këtë roli e kështë lënë dhuratës, më pasë sime se pashotës ti. Me një motorjava të kuq, nisej të hënën për në Apolloni dhe vinte të shtunën. Kam iden se e ishte një njeri së sta dhe shumë përmut, shumë inzitu, ose mund tjetë edhe se e kishte me be, me nej sa më pak me njerës. Studiosit e letërsisë e lëvruesit e saj, megjithatë nuk bien dakord nëse ai lëvroi realizmin apo realizmin socialist. A mund të shpëtoi këtij të fundit në kohët e dogmës? Dallimi mes realizmit dhe realizmit socialist vjen sa si luftë brezash, po aq qasjesh e vlerash. Nuk është problemi që jep Jakovi jep ideologjinë. Jakovi jep kohën, ju lutem, jep kohën. Me gjithë rrethanat e kohës, Jakov Zoza ishte shkrimtar realist me taban. Dhe unë nuk arrit të kuptoj se si mund më zhvillohet një shkrimtar i tillë në tekstet e shkollës tonë. Ky është një problem shumë i madh. Kjo ndodh sepse dhe ata që hartojnë programe, që bëjnë tekstet, nisen në mënyrë shumë të sipërfaqshme nga pikpamjet e pak dilettanteske, jo profesioniste të shumë njerëzve që kanë marrë guximin të gjykojnë letërsinë. Edhe një shkrimtar që ka përfaqësuar letërsinë e realizmit socialist në mënyrën më tipike, ai sigurisht ai përfshihet, sepse përfaqëson një proces. Është tjetër gjë pasaj qëndrimi që mbahet në vlerësimin e tyre. Nëse themi që nuk është e realizmit socialist, do të thonë ne duam me shpëtu Jakov. Nëse themi është i realizmit socialist, po është i mirë, atëherë duam me shpëtu realizmin socialist. Ka vu në qendrën e vetë problemin e madh të mungesës së sociopatisë të shoqërisë shqiptare. Në fund romanin, idenë që do vi partia edhe do të zgjidhë këtë problem, sepse do të krijojë një ideologji përbashkuese. Pra, në këtë pikpamje, unë e shoh skemen komplet marksiste. Pavarësisht se është shumë e drejtë konstatimi, po edhe aja është i dhanë në mënyrë shumë diskrete. Zoza ka shkruar romane, drama dhe reportaje.